Kosovë, të njëjtën, më 18 shtator pritet mbajtje mbledhje parlamentit për zgjedhjet udhëheqjen e tij, që është kusht për ngritjen e institucioneve në bazë të zgjedhjeve parlamentare të 8 qershorit. Partia Demokratike që doli e para synon të drejtojë institucionet, por pa partitë e tjera nuk mund siguroj shumicën e nevojshme. Partitë opozitare thonë se janë ato që i kanë numrat e nevojshëm për të ngritur institucionet, ndërsa i bëjnë thirrje Partisë Demokratike të dalë në opozitë pasi sipas tyre nuk është në gjendje të formojë institucionet e vendit. Nga Prishtina njofton korrespondenti Leonard Sheu. Kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti tha sot se Partia Demokratike nuk është në gjendje të formojë institucionet e vendit dhe si e tillë sipas tij ka vendin në opozitë. A i bëri këto komente pas takimit me udhëhecit e Lidhjes Demokratike, Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe Nismës për Kosovën, në të cilin është diskutuar për seancën e parlamentit që do të mbahet më 18 shtator, si dhe si që tha bashkëndimin e veprimeve në funksion të ndërtimit të institucioneve të reja. Edhe 3 muaj pas mbajtjes së zgjedhjeve, Kosova mbetet pa institucione dhe gjykuar nga qendrimet e partive politike, procesi ngritjes së tyre është në udhë pa krye. Partia Demokratike e Kosovës thot se nuk do të heqë dorë nga e drejta e saj për të qeverisur me vendin, ndërsa Lidhja Demokratike, Aleanca për Armërinë e Kosovës, Nisma për Kosovën dhe Lëvizja Vetëvendosje thanë se nuk do të heqin dorë nga synimi për ta lënë Partinë Demokratike në opozitë. Të ejtën do të kemi edhe një konfirmim të radhës se PDK-ja dhe qeverisja e pushtetit i saj, i cili nuk është kufizuar tek qeveria, po shtrirë edhe në institucionit e tjera të pavarura, ma dje dhe në kuvend në Republikës, me gjithmen po mërë fund. Pra, gjatë këtyre 3 muajve të fundit, e kemi parë që PDK-ja nuk është në gjendje që t'i konstituoj organet e Republikës, pra ndaj PDK-ja e ka vendin në opozitë. Ata rithekësuan se shtyrja seancës e parlamentit ishte panevojshme. Shtyrja seancës pasoi kërkesën e listës serbe, cila kishte kërkuar këshillime shtesë me Beogradin zyrtar dhe koalicionin opozitar për shkak të, siç është thënë, zhvillimeve të reja politike që pasuan përfshirjen e Lëvizjes Vetëvendosje në koalicionin me LDK, AAK dhe Nisma, e cila pritet që të udhëheqë procesin e bisedimeve me Serbinë. Por kryetari Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, tha se ky koalicion me Lëvizjen Vetëvendosje është në të mirën e të gjithë qytetarëve pa dallim. Po, besoj që edhe lista sërbska, si kusë edhe komunitetet tjera, e kanë mundësin me marë pjesë në institucionet e Kosovës, ashtu si e parashep kushtetuta, kuptohet angazhimi ynë në mes të koalicionit LDK-AK, Nisma dhe Vetëvendosje, është në dobi gjithë qytetarëve dhe përpunojnë për mirën e gjithë qytetarëve të vendit. Seanca e së njëjtës e Parlamentit të Kosovës për të zgjedhur udhëheqjen e tij është kusht për ngritjen e institucioneve në bazë të zgjedhjeve parlamentare të 8 qershorit. Gjykata kushtetuese e Kosovës anuloi muajin e kaluar zgjedhjen e kryetarit të parlamentit në seancën e 17 korrikut, ndërsa tha se i takon Partisë Demokratike të propozojë kryetarin si grupi më i madh i dal nga zgjedhjet e 8 qershorit. Partia Demokratike, e cila ka 37 deputet, nuk e ka aktualisht numrin e nevojshëm për të zgjedhur kryetarin e parlamentit, zgjedhjet që kërkën të paktën 61 vota. Zhvillimet e deritashme politike kanë bërë shumë sfidues procesin e formimit të institucioneve të reja dhe kanë lënë të hapur mundësinë që vendi të shkojë në zgjedhjet e jashtëzakonshme. Ndërkaq, derisa diplomatët perëndimor thonë se nuk do të ndërhyjnë në këtë çështje, presidentja e Kosovës Atifete Jajaga nuk e ka hedhur poshtë një mundësi të tillë, por si që shtëm vetëm në rast të rezikimit të funksionimit të shtetit. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shihu, Prishtinë.